ju përshëndet Sofra Shkodrane, gjithë shqiptarët kudo janë. Sot një vjet, Zot ma mirë bane, për gjithë kombin an e man. Marë e mirë, ju shkoft ju moti, ju rënë zyli miloti. Jetë të gjatë e përshëmbari, ju rënë besnik qinari. Një pa mesa, ju të arrini, ju përshëndet Muhammed Çekini. Ju uron vitin e ri, Muharrem Hoxha, shpi për shpi. Tashti një urim të zjartë për pronarin e kunors artë. E gëzofsh, jam mrekullu, tri bërdicat i kene ru. Nuk po e zgjas, për për një herë, s'pa alo gjatë, veç deri në verë. Unë po ju thamë, e nuk po dru, edhe i herë du mu martu. E gëzofsh, ju rëj shnet, kësë është lokal, kësë është mret. Me gjithse i kam dë vjetë, du mu bo prapsynet. Viti ri vjen për çdo vjet, e pishman ty mos me të met, vjen e plakesh, të len ky veti, ej, vjen e plakesh, të len ky veti, nuk ka marrë kush gja me veti. Ma ka thonë një ulqinak, e i ka vu komplet kapak, e han mishin, e i fi kanilin, e shkyllë si kurva kopilin.